Zëvendës ndihmës sekretari i shtetit amerikan Matthew Palmer ka mbritur në Kosovë ku do të qëndroj 3 ditë. Gjatë mesditës ai ka nisur takimet me liderët politik të Prishtinës. Në të njëjtën ditë me Palmer ka mbritur edhe i dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Palmer dhe Lajçak kanë zhvilluar takim me presidenten e Kosovës Vjosa Osmani në presidencë. Më herët, Palmer ka takuar liderët e partive opozitare Enver Hoxhaj dhe Lumir Abdixhiku. Dy opozitarët e kanë shfrytzuar takimin me zëvendës ndihmës sekretarin amerikan të shtetit për të kërkuar një përfshirje më të madhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në dialogun me Beogradin. Ndalesa e tyre në Kosovë ka për synim para përgatitjen e takimit të planifikuar për të mbajtur në qershor mes kryeministrit Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić në Bruksel. Vizita e dy zyrtarëve të lartë është ndjekur me vëmendje edhe nga mediat në Beograd, të cilat e kanë konsideruar vizitën e Palmer dhe Lajçak në Prishtinë si presion i heshtur ndaj Serbisë. Washingtoni dhe Brukseli kanë bërë të qartë se normalizimi i marrëdhënieve mes Serbisë dhe Kosovës janë thelpsor për integrimin e tyre të mëtejshëm në institucionet euroatlantike. Lajçak dhe Palmer u takuan në Bruksel javën e kaluar për të diskutuar në lidhje me Ballkanin Perëndimor, si dhe dialogun Prishtinë-Beograd. Dyshja Lajçak-Palmer pritet të mbajë një konferencë të përbashkët për shtyp të martën.